fibër dhe dukesha sikur kisha flok, sepse realisht e kisha pa kompleks të pjesë të vetja ime. Por që kur ke skerdin, çdo gjë bëhet. Po a ka nevojë për shembull fat jam fal që ndërpres se na kur mbjellmi tek shtëpia gjëra, për shembull ju isim. I vaditim. Në fakt, thjesht duhet i mbrosh asgjë më tepër derisa të dali filiza. S'ka nevojë me ujit, flok. Jo, jo, biles është e kundërta, do të thonë në momentin që mbjell flokët, nuk duhet të bësh dush shpesh, për shkakun duhet lash një herë në vit, një herë në 3 vjet, do të thonë diçka e tillë. Edhe fat joni. Po unë në fakt e kam tepruar se radhë se kam një 6 muaj u lava. Vesh fat joni po pëlqen. Falësh doktor Skeli. Fat joni po pëlqen shumë se është i vetmi personazh publik që ka dalë hoptas dhe ka thonë edhe faktikisht është marketing i madh. Në figurë siç është Fationi me dal për shkak të me pranim. Po nuk ka komplekse, do të ndodhë. Ideja është normale, unë kisha kompleks me veten këtë pjesë. Pse mos ta bëja në fund ditës? Kur dilja kudo që dilja me shoqërinë, përdorja fibër për të plotësuar flokët. Unë kështu e kam pasë dhe modelin e parë, po njerëzit se kuptojnë se unë ndoshta hidhe atë dhe nuk duhesh. Edhe Ariani ka nevojë. Edhe Ariani, do e bëj dhe Ariani. E kam folur me Ariani për këtë pjesë. Kur më ka shkruar Fationi, që më tha kështu kështu për flokët, thashë ti po ta atë, nuk e dinda asnjëri që unë kisha probleme me flokët. Më thënë deri unë s'ke nevojë thash, po jo thash se kam këtë problem, tha po hajde të flasim. Hajde pash edhe kishe vërtet nevojë edhe. Edhe pat rezultat, a? Po pa. Pat rezultat dhe është interesante që unë këtë ditën e, domethënë, mbas 24 orësit unë kam dalë, kam bërë aktivitetet e mia dhe biles dhe kur kam mbaruar operacionin kam ikë me makinën time personalisht, kam ikë shtëpis, kam pas as shofer as. Çe kush është klinika këtej për ndryshim? Zëre se bëra një tatuazh. Bravo, do të thotë për punën. Bile statuajit dhe mbi qikur se... Po, pra, nuk djeva zi. A di qi, shka më nëmi më të bone...